Përshëndetje. Unë jam mësuese Amanda Zini Laga. Sot së bashku do të shoqërohemi përsëri në lëndën e gjuhës shqipe. Nxënës të dashur, unë për ju sot kam sjellur diçka shumë interesante. Pasi që kohëve të fundit kemi biseduar shumë së bashku për përalla, apo jo, ju kujtohet? Shumë mirë pra, kemi folur për përallat. Unë sot për ju përsëri kam sjellur diçka të bukur dhe mjaft interesante. Por tani do ta zbulojmë së bashku se për kë bëhet fjalë, apo jo? Jeni gati? Besoj se po. Unë do të lexoj dhe së bashku do të japim një përgjigje se për kë bëhet fjalë. Ta shohim pak. Janë insekte shumë të bukura në stinën e pranverës. I takojmë shpesh pran luleve. Tani nxënës së dashur, si që dini dhe ju vetë, jemi në stinën e pranverës. Dhe kopshtet tona janë të mbushura me çka? Shumë mirë, pra janë të mbushura me lule. Dhe pikërisht janë ato insekte që vijnë dhe afrohen pran luleve. Dini ju të më tregoni për cilat insekte bëhet fjalë? Ju lumë pra, bëhet fjalë për fluturat. Shumë bukur në zonës të dashur, pra, pikërisht kemi të bëjmë me fluturat. Fluturat, ja ku i kemi pra, sa të bukurat që janë, apo jo? Pra në zonës, nga kjo se çfarë zbuluam së bashku, ne sot do të flasim për një përall e cila titullohet Tri flutura. Shumë mirë. Juftoj të më ndisni me vëmendje pasi që nuk është në librat e juaja. Jeni gati? Besoj se po. Pra, më ndisni. Tri flutura. Nëse ju kujtohet, çfarë kemi thënë për përallat? Çfarë kemi thënë? Si fillojnë përallat? Na ishte një herë pra, shumë mirë. Ja pra, dhe kjo përall pikërisht fillon me atë fjalë. Na ishin një herë tri flutura, një e bardhë, një e kuqe dhe një e verdhë. Ato luanin në ndiellin e ngrohtë dhe fluturonin sa të njëra lule tek tjetra, pa u lodhur kurrë. Por pas pak dielli i bukur e i artë u errësua. Filloi të binte shi dhe tri fluturat po lagëshin. Atëherë shkuan te një tulipan me ngjyrë kuqe verdhë dhe i than: "Tulipan i bukur, hapi petalet që të mund të hym brenda dhe të mbrohemi prej shiut." Jeni duke me ndjekur? E besoj se po. Tulipani iu përgjigj: "Do t'i hap petalet vetëm për fluturën e kuqe dhe atë të verdhë, por jo për fluturën e bardhë." Nëse nuk e pranon motrën ton, asë ne nuk duam të futemi aty, i than ato. Shiu vazhdonte të binte pa pushim, dhe fluturat po lagëshin gjithë një e më shumë, apo jo? Fluturuan deri tek zambaku dhe i than: "Zambak i mirë, hapi petalet për ne, se po lagemi." Zambaku ju përgjigj: "Do t'i hap petalet vetëm për fluturën e bardhë, sepse më ngjan, por jo për dy të tjerat." Por flutura e bardh i aktheu me njëherë: "Nëse nuk i pranon motrat e mia, as unë nuk dua të vi tek ti."
të lagemi të gjitha bashk, sisa të ndahemi. Dhe fluturuan. Për te i reve, dielli kishte vënë re, sisa motra të mira ishin fluturat. Se ato jetonin së bashku dhe e donin shumë njëra tjetrën. Atëherë ai thiri erën që ta largonte rejt. Pastaj lëshoj rrezet e tij të ngrohta dhe u athau fluturave krahët e lagura. Fluturat vazhduan të fluturonin të lumtura, sa në njërën fush në tjetrën, sa të njëra lule në tjetrën, apo jo? Kjo është jeta, nuk rritesh pa u lënduar, nuk mëson pa u rrëzuar, nuk arrin suksese pa dështuar. Ja pra nxënës së dashur, kjo ishte përalla e bukur që unë kam sjellur sot për ju, që titullohet pikërisht 3 fluturat. Po nxënës kur kemi biseduar për fluturat, ju kujtohet se kemi thënë se dhe ato bartin një mesazh. Ta lexojmë mesazhin e këtyre fluturave. Mesazhi i fluturave. Kur jemi bash, çka? Jemi më të fortë, shumë mirë pra. Bashk do t'ja dalim. Mesazhi i përallës, ta lexojmë së bashku. Asnjëherë mos u ndani nga shokët e shoqet. Miqësia është e çmuar. Shumë bukur pra nxënës të dashur. Kjo prall, pikërisht kjo prall që e lexuam së bashku tri fluturat ka një mesazh shumë domethënës për ne, që është miqësia është e çmuar pra. Dhe çka na mëson kjo prall, nxënës të dashur? Na mëson se duhet të jemi të bashkuar, apo jo? Ta shohim, ta analizojmë pak së bashku në pika të shkurta se për çka bëhet fjalë në këtë prall. Pra, si që thamë dhe në fillim, ishin tri flutura. Një kuqe, një bardh dhe një verdh, apo jo? Ato të trija së bashku, çfarë po bënin? Po fluturonin prej një fushë në fushën tjetër. Dhe çfarë ndodhi? Papritmas filloi të binte shi, shumë bukur pra, dhe fluturat çfarë po bënin? Po lageshin, dhe ato të trija së bashku kërkonin një strehim. Po, këtë takuan më spari, tek cila lule shkuan? Shkuan tek lule tulipani, shumë mirë, dhe si i thana ato lule tulipanit? Tulipani bukur, hapi petalet për ne, sepse po, lagemi. Po, cile ishte përgjigja që i dha tulipani? Do t'i hap petalet vetëm për fluturën e verdh dhe atë të kuqe, por jo për fluturën e bardh. Po, çka ndodhi pastaj? Pranuan këto dy flutura që të futëshin në petalet e tulipanit dhe ta linin motrën e tyre vetë? Jo, në asnjë mënyrë. Si vepruan ato dhe çfarë përgjigje dhan? Ato thanë që më mirë të lagemi sesa të ndahemi, apo jo, shumë bukur. Po, pastaj, takuan zambakun e bardh. Dhe, si i than zambakut, o zambak i bukur, hapi petalet, sepse po, lagemi pra, shumë mirë nxënës të dashur. Po, çfarë përgjigje i dhe zambaku? Do t'i hap petalet vetëm për fluturën e bardh. Po, pse për fluturën e bardh? Pikërisht, sepse flutura e bardh kishte ngjyrën e zambakut të bardh. Por jo për dy fluturat e tjera. Po, si veproj flutura e bardh? Shumë bukur pra, flutura e bardh nuk ishte dëshirë të ndahej nga motrat e saja dhe ajo tha që më mirë të lagemi sesa të ndahemi. Por çfarë ndodhi pastaj? Dielli lart e vrejti sesa motrat e mira ishin fluturat, se si ato jetonin të trija së bashku dhe nuk kishin dëshirë të ndaheshin nga njëra tjetra. Dhe çfarë bëri? Ai e largoi shiun dhe çfarë bëri? Hapi rrezet e tija të ngrohta në mënyrë që fluturave t'ja çka? T'ja thante krahët e tyre pra, shumë bukur. Po fluturat si vepruan? Ato vepruan shumë mirë pra.
Çfar bërën ato? Ato të trija qëndruan së bashku dhe të trija jetuan të lumtura së bashku. Po, kjo përall, pra si që thamë dhe më përpara, ka një mesazh nxënës që është shumë domethënës për ne. Cili është mesazhi i kësaj përalle? Ta rikujtojmë dhe njëherë së bashku? Po, është që bashkimi nxënës bën fuqinë. Kur jemi të bashkuar, jemi më të fortë. Dhe çka është diçka shumë domethënëse për ne? Çka është? Ta kujtojmë së bashku? Miqësia është diçka e çmuar pranë nxënës. Edhe unë do t'ju sugjeroja që kur mos ndaheni nga shoku ose nga shoqja. Dhe gjithmonë, në çdo mënyrë, në çdo aspekt, në çdo rrugë të qëndroni së bashku. Sepse çka? Sepse vetëm së bashku do të dilni fitimtar. Sepse vetëm së bashku do të jeni më të fortë dhe më të fuqishëm. Ndaj nxënës, ju sugjeroj, qëndroni të bashkuar, sepse bashkimi bën fuqinë. Kaq kisha nxënës të dashur për këtë prall të bukur, që besoj se dhe juve ju ka pëlqyer dhe do të mësoni një mesazh shumë domethënës për jetën e juaj. Tani, unë do t'ju sjell detyrat e shtëpisë që janë. Detyrë shtëpie, të mësojmë përallën dhe të vizatojmë tri flutura. Apo jo, nxënës të dashur, unë besoj se ju me kënaqësi do t'a bëni këtë detyrë, sepse ishte një përallë me të vërtet e bukur dhe me një mesazh shumë domethënës për ne. Tani, unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar që keni patur për këtë orë dhe ju uroj një vikend të bukur. Miropafshim.